Komanda e ushtrisë ukrainase tha të hënën se forcat e saj kishin shkatruar 35 dronët iranian Shahed, që Rusia kishte lëshuar gjatë natës me shënjestra të ndryshme në të gjithë vendin. Federata Ruse po ashtu kreu edhe 16 sulme me raketa natën e kaluar, veçanërisht mbi qytetet e Kharkivit, Mykolaivit dhe Odesës, tha shtabi përgjithshëm i forcave të armatosura të Ukrainës. A i shtoj se përveç këtyre, 61 sulme aerore dhe 52 sulme me raketa të rënda, kishin vendosur në shënjestër ditën e kaluar pozicionet e forcave ukrainase dhe zonat e populluara. Fatkesish ka civil të vdekur dhe të plagosur, ndërtesa të larta, shtëpi private dhe infrastruktur tjetër civile që janë dëmtuar. Agjencia Lajmeve Reuters thotë se nuk ka mundur të verifikoj raportet në mënyrë të pavarur. Kryebashkiaku i Kievit tha ndërkohë se të paktën 5 persona janë lënduar në kryeqytet në mesin e dëmëve të shkaktuara mbi ndërtesat dhe infrastrukturën.